Nga 10 deri më 27 qershor, anketuesit e agjencisë Market Vision me porosi të portalit mkd.mk zhvilluan një ulumtim të opinionit publik në Maqedoninë e Veriut. Rezultatet tregojnë se partia në pushtet VMRO DPMNE dhe lideri i saj vazhdojnë të gëzojnë një epërsi bindëse në besimin e qytetarëve, me një raport prej më shumë se 3-1 krahasuar me opozitën LSDM. Sipas anketës, liderët e koalicionit të ri politik Blend të marrë së bashku gëzojnë besim më të madh se lideri i opozitës shqiptare Ali Ahmeti i BDI-s, ndërsa si parti BDI-a ka një epërsi të vogël ndaj Blenit. Në pyetjen se për cilën parti politike do të votonin në zgjedhjet e ardhshme, 20.5% e të anketuarve janë përgjigjur se do të votonin për VMRO DPMNE-n, 6.2% për LSDM-n, 5.5% për BDI-n, 4.4% për Blenin, 2.9% për Levicën dhe 1.5% për Znamin. Sa i përket besimit ndaj liderëve politik, njësoj si në vitet e kaluara, Hristijan Mickoski vazhdon të ketë epërsi bindëse ndaj liderëve të tjerë. Izet Mengjiti dhe Bilal Kasami së bashku si drejtues të Blenit gëzojnë mbështetje më të madhe se Ali Ahmeti, megjithse Ahmeti si individ ka një epërsi të vogël prej 1.4% ndaj Mengjitit, si dhe ndaj liderit të LSDM-s Venko Filipçe. Rezultatet e kësaj ankete kanë bërë që BDI-a, siç thotë, qartë dhe pa asnjë rezervë, Bashkimi Demokratik për Integrim është gati për zgjedhjet e parakohshme parlamentare. Sipas tyre, le të vendosin qytetarët, jo inxhinirit qeveritare, le të plas vota, jo propaganda, le të përballen programet, jo aparatet, le të matet legitimiteti në zgjedhje, jo në marrëveshje të mbyllura politike, thuhet në komunikatën e BDI-s. Anketa është realizuar nga agjencia Market Vision mbi një mostër përfaqësuese për 1200 të anketuarve në periudhën nga 10 deri më 27 qershor.